Në kuadër të fushatës elektorale, kandidati demokrat për president, Joe Biden, ka shpalosur vizionin e tij për marrëdhëniet në faktorin shqiptar. Në një dokument të shpërndar nga stafi i tij, thuhet se Biden është një mik i ngushtë i Shqipërisë dhe Kosovës, si dhe i komunitetit shqiptaro-amerikan. Si president, ai do të vijojë të mbështesë sigurinë e Shqipërisë, si dhe zhvillimin ekonomik dhe demokratik të Ballkanit. Gjithashtu, Biden është i vetëdijshëm për rolin e luajtur nga NATO dhe kërcënimin rus që i kanoset rajonit. Thuhet në dokument, Biden do të forcojë marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë, duke rritur marrëdhëniet në fushën e mbrojtjes për të siguruar që Shqipëria të mbetet një aliate e fortë në NATO, duke zgjeruar marrëdhëniet ekonomike dhe tregtare mes dy vendeve, si dhe duke zhvilluar bisedime direkte për të diskutuar përgjegjësinë dypalëshe në rast se idealet demokratike dështojnë. Nuk do të mungojë as mbështetje për rrugën evropiane të Shqipërisë, që do të thotë se administrata e Biden do të ndihmojë vendin tonë për të zbatuar reforma të vështira, si sundimi i ligjit, dëshkimi i korrupsionit dhe ato gjyqësore elektorale të kërkuara për të avancuar procesin. Gjithashtu, Biden do të punojë për të siguruar që bëhet mbaj dy herë të hapura për Shqipërinë, kur ajo të jetë gati për antarësim. Në lidhje me Kosovën, në dokumentin e shpërndar nga stafi i tij, thuhet se së pari, Biden do të zhbëjë qasjen e pabalancuar të administratës Trump kundrejt Kosovës dhe Serbisë, duke rikthyer paanësinë, barazinë në marrëdhëniet mes tyre dhe duke punuar për një bashkëpunim më të gjerë. Ai do të punojë në partneritet me Bashkimin Evropian për t'i dhënë shtysë dialogut Kosovë-Serbi me qëllim lehtësimin e stabilizimit dhe arritjen e një marrëveshjeje mes dy vendeve që respekton integritetin territorial të Kosovës dhe sjell njohje reciproke. Gjithashtu, ai do të këmbgul që të bëhet drejtësi për krimet e luftës dhe do të kërkojë mbajtjen e përgjegjësisë për personat e zhdukur. Biden do të mbështesë gjithashtu misionin e KFOR-it dhe do të vendosë për praninë e trupave amerikane, duke u bazuar në interesat amerikane të sigurisë dhe jo ato politike. Ai do të inkurajojë Bashkimin Evropian të mbajë premtimin për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës dhe do të ndërmarrë hapa të mëtejshëm për të çuar përpara integrimin evropian të saj, përfshirë përmes marrëveshjes së stabilizimit asociimit. Në fund, theksohet se Biden, si presidenti i Shteteve të Bashkuara, me ndihmën e partnerëve evropian, do të ndihmojë në rikuperimin e ekonomive të shkatruara nga pandemia dhe do të ndërtojë një të ardhme më të sigurt për Ballkanin.